adrenalin, motor dhe shumë zhurmë. Këtë të diell, fshati Jezerës në Ferizaj zhndërrohet në arenën më të egër të aventurës me garën off-road, që do të ndezë gjithë terenin. Eventi organizohet nga Autoklubi Vjosa në bashkëpunim me Federatën e Autosportit të Kosovës. Kryetari i klubit Vjosa, Ramiz Ismaili, ka thënë se tashmë janë bërë pothuajse të gjitha përgatitjet e nevojshme. Ka shtuar se interesimi për pjesëmarrje është mjaft i madh, ku deri më tani janë konfirmuar mbi 60 garues, ndërsa gara mbahet në 2 kategori të ndryshme, në hard dhe soft. Këto gara do të fillojnë të diellën në ora 9 të mëngjesit. Andaj, nëse je fan si aventurës i spektaklit, shko në Jezerës dhe shiko se çfarë ndodh kur makina dhe natyra përplasën një sfidë pa kompromis e mbushur me plot adrenalinë.